Edicioni i 8 i Prifest këtë vit filloi 10 ditë më herët para pregaditjes. Në vazhdim do ju sjellim një material i cili ka të bëjë me këtë festival, për më shumë detaje do të na flet edhe drejtoresha e festivalit, gjithashtu edhe organizatorët. Sa filma do shfaqen gjatë mbrëmjeve të Prifestit, do t'i kuptojmë bashkë në vazhdim. Gjithashtu me serash, do të kemi edhe disa detaje se sa buxhet i ka nevojitur për të realizuar gjithë këtë. E ndjekim bashkë një material nga Maki Bajrami. Është pak ngusht, por kjo hapësir ka që vogël, nuk po u pengon këtyre vajzave për të mbaruar punët e tyre. Një staf i gjerë i cili rritet për ditë, gradualisht po bën gati për Festivalin Internacional të Filmit në Prishtinë. Këtë vit përgatitjet kanë filluar 10 ditë më herët se zakonisht, e për këtë arsye edhe puna po bëhet pas stres e presion. Me një festival të filmit gjithmonë ka stres, po si që cej ka dhe maherat me punu me njerëz që janë shumë të organizum, ta bojnë punën shumë atletë dhe sidomos kur ka shumë pozitivitet në zyre, kështu që kërkosh nuk është i stresum, jam me për ti dhe së najsen, është just so calm. Jo, akoma, nuk po, po bëjmë të countdownin e ditve, po akoma nuk po ndjejmë atë rushin e ditve të fundi që gjithë shka po filon e tjere tjere. Deri tani të gjë është shumë okej, sepse bëhet fjalë për një festival i cili ka 8 vite që vazhdon, ka një strukturë të vetën të krijuar mirë. Kështu që baza është e njëjta, ndryshojnë vetëm filmat që vijnë apo programet e reja, por gjithsesi këto janë gjëra të cilat vijnë të reja, mësohen me kohën, po mësohen shpejt. Kështu nuk janë as të komplikuara sa të lodhesh. E qetë po duket edhe vetë drejtoresha e këtij festivali. 10 ditë më herët i kemi gjithë trailerat e festivalit promo të filmave, gjithave që janë tu transmitu edhe në për media, televizionin e juj si partneri joni, në televizion e tjera sigurisht edhe jemi veç në pikat e fundit të organizimit. Kjo duke ju falenderu një zyre shumë bizi që e patë edhe jo, po që ju dhiqet kryesisht nga femnat. Përveç se janë në kohë me të gjitha, Vjosa Berisha për Prive tregoi edhe risit ku përveç filmave të rinj, mysafirëve të ndryshëm, do të ketë edhe prurje të reja programesh. Është fokusi i Fipreski filmave të që përzgjedhen nga kritikët e filmit si filma fitues në festivale të ndryshme. E kemi sjellë edhe jurinë e Fipreskit që vjen për rreth parë në Kosovë. E kemi nis këtë vit Prishtina Rendezvous. Është një takim shumë i rëndësishëm për industrinë e filmit. Ne si festival një mënyrë lideri i Kosovës gjithsesi mundohemi që sjellim shumë për industrinë e filmit, sepse kjo është e rëndësishme të zhvillojmë kinematografinë në vend. Dhe si të tillë, këtë vit kemi sjell distributorët dhe shitësit e filmave. Përveç kësaj Best Pitch që e bëjmë çdo vit, këtë vit do tjetë edhe më e madhe. Kemi bashkëpunime me Torino Film Lab, me Script Circle Berlin. Kemi shumë kompani që janë qasur, kanë ardhë këtu. Edicioni i 8 do të jeti veçant edhe për nga lokacioni ku do të mbahet festivali. Në natën e pare kemi filmin Mediteranea, i cili për dallim prej çdo viti tjetër, këtë vit hapjen do ta bëjmë në open air. Pastaj në natë të tjera jemi në hapësirën open air aty te Zahir Pajaziti, domethënë sheshin Zahir Pajaziti në sallën e kuqe mbi Boramis. Atele sallën edhe sigurisht jemi edhe te ASK në amfiteatr edhe te sheshi 21 ku do të bëhen takimet e ndryshme të industrisë filmit. Përveç këtyre, Prifest për herë të parë do të zhvilloj projektin më të ri Prishtina Kino Kabaret, ku artist nga Kosova, Shqipria dhe shtetet të ndryshme të botës do të kryojnë për vetëm 7 ditë një film dokumentar video art me një staf të kryuar spontanisht midis atyre që janë në kabaret. E rëndësishme për festivalin si zakonisht edhe këtë vit janë financat, ku përveç buxhetit të ndarë nga ministria, Prifest është mbështetur edhe nga sponsorë të ndryshëm. Sa i përket ministrive, unë nuk mund të them që jemi të kënaqur sepse nuk kanë bërë diçka më të madhe, domethënë është buxheti është i kputur për 50%. Ne nuk e kemi marrë shumën që e kemi marrë çdo vit tjetër, edhe pse edicioni këtë vit është shumë më i madh ndoshta se edicionet tjera, përderisa disa festivale ju kanë rrit buxhetet në mënyrë enorme.
Duke pasur parasysh qëllimin e këtij festivali për t'i ofruar Kosovës filmat më të mirë botror, edicioni i 8 i Prifest sjell 56 filma nga programet kryesore. Disa nga ta janë The Danish Girl, Wonderland, Human, e të tjerë, si dhe disa nga programi Green Film Project dhe ASK Film Festival. Prishtina International Film Festival zgjat 7 ditë, fillon me 22 dhe mbaron me 29 prill.